Se kam edhe një tjetër zëtar afër meje i cili ka orë me frekuentuin të Rexin, por që do t'a zhvillaj edhe një loj me mu në mundësim për me fitu adhuratën që kemi me i të Rexin. Përshëndetje. Përshëndetje juve. Si je? Mirë falendetje. Që që ki jamri? Adhve. Adhve, syti, paske, gati si t'mit. Po dua? Po, qashtu po duken? Mirë bol. Adhve, prej cilë venje? Jam... I Prishtinës, I Prishtinës, tamën. Adhe, e kam një loje, ka emrin frutat. Qa këna me bo, këna me marrë pen perime, prej shtyne që pëjshojim. Te kemi unë pozicionu të bicikleta, ashtu. Edhe, qa këmë me bojnë, i nje pen perimet, me i prej kështu, e dim për afërsit cëla ashtë. Qa këna me bo? One, kom e ti lidhë sytë, ti kime nejtë qëto, kom e ti lidhë sytë me ti mbyllë, edhe kom e ti pru 5 lojët në ndryshme të pëmve dhe të perimeve, kom e ti vendosë qëto, edhe ti, me onë të prekjes, kime i gjithë cila është cila. Nëse i gjithë për 1 minut, e fiton... Një zarfë. Ngo, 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 adhe. Mirë për dojë. Zarfë i mirë. Zarë për mirë, qëka këna me bo? Pa e vendosi mikrofonin këto, dora e tretë, lutna. Afrova, adhe, afrova, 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 adhe. Këto, ka me t'imbyllë si në këtë formë. Adhe, veç dosh me më tregu, dosh me më tregu realjes të dhe me më kalzu, apo she ose jo? Jo, kur që? Për një me adhe. Sa është ta bojna një test, adhe, me këshur apo she? Veç pak. Adhe, veç pak edhe qëto. A, që të kom bo, që të arsi një një zlirës, më nëshme një me vjedhna i ka. A dhe, pozicionau drejt, unë po shkaj me i marë pëmë të dhe perime që me i pru këto, që ti me mujt me i zgjedh. Vim këto, për atë dhejon, e marim. Karotën, e marim. Ne, spetë. Vim këto, e marim një banane. Lopën, 1, 2, 3, 4. Edhe, që ka me marë arbor? Banon. Qërë banonja ku është këto? Poshanim... Edhe, hajde anën, hajde, që, ku e kemi? Edhe, një, portokall. Hajde po vina këto. Ka dalë ka dalë, a dheja je mirë. A dheja je mirë. Aja dheja, je gati, veç pak t'i pozicionaj, 1, 2, 3, 4, edhe 1, 5, i ki pozicionu me atë dhe i këto, veç pak, kohën do na me t'abu gati që ti me i gjitë. Veç pak, atë dhe, 3, 2, 1, shkojmë. Limon? Jo, jo, adhe. Hale adhe, hale adhe. Portokall. Portokall, bravo, një e ke qëllu, tjetërën. Banane. Banane, bravo adhe, shkoj me tjetërën. Adhe, zdarë. Lokën. Lokën, bravo adhe, hale shkoj me tjetërën. Qato adhe. Karot. Karot, bravo adhe, edhe një e ki. Qëto, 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 hajde adhe. Spet. Spet. Stop adhe. 48 sekunda. Fitova dhe me ka. Ba, ke fitu në erë ma shpejt. Jo. Emisionin tani përqej shumë. Për një me. Shumë e këshyri. E qëta që fitove, a ki me këshyri dhe ma shumë? Ba, e qëre, kur po ki kotë lirë, peshe, po relaksu, është e këshyri se... Njerës ndryshëm po të vinë, edhe humor po banë me ta, edhe po knasin. Po, edhe po fitojnë. Po normal. Edhe po hupin. Lutem. Do të thëtë, atë dhe, te e ke fitu një zarfë prej Interexit dhe prej Gjurim Demës, që e bo pjesë e emisionin të humë se fitanë. Falimderit që më është knatësi me pasë që të arësit te. Vazhdo me më për cilë, edhe... Gjusqysh. Kur të më shaj e rënë tjetër, mos hajde mos e slo me ljujtë. Gjusqysh. Se ti po fitojnë.